Luizin nxjerr zbuluar Nitën dhe Shpatin, çfarë ka patur mes tyre jashtë Big Brother VIP Albania. Mbrëmja e djeshme në Big Brother VIP ka qenë mjaft intensive. Mes pyetjeve dhe sfidave, banorët janë argëtuar, por njëkohësisht kanë mësuar shumë për njëri tjetrin dhe i kanë zbuluar edhe publikut shumë nga vetja, dhe në fakt kishin harruar të bënin deri tanin. Por një nga sekretet më surprizuese ka qenë ai Nitës dhe Shpatit. Dyshja kanë qenë në një lidhje të shkurtër jashtë. Ka qenë Luizi ai që ngacmoi pak Nitën lidhur me banorin e ri. Në fakt para 4 vitesh unë dhe Shpati kemi dalë në takime bashkë. Kemi qenë fillim një shok, më pas kemi dalë shumë herë bashkë derisa arritin në një puthje. Apo jo Shpat, por nuk shkoj më tej, ka treguar. Aq ishte dhe mbetëm shok, pra nuk jam bërë xheloze për Dejan, pasi do kisha qenë lidhur që jashtë me Shpatin, nëse do shkonin gjërat të mirë. Këtë gjë e konfirmoi edhe ai vetë.